Burhan Ibrahimovic, pjesëtar i komunitetit rom, po pretendon se është rrahur keq nga disa zyrtar policor në stacionin e policisë në Graçanicë më 19 gusht. Ibrahimovic, që tash e 3 vjet jeton në Prishtinë, thotë se kjo ndodhi pas shoqërimit të tij në polici, pas një konflikti verbal që ai kishte me një fëmijë të tij në Graçanicë. Në mbështetje të tij, dhjetra protestues u mblodhën të martën para stacionit policor në Graçanicë me qëllim të, siç u tha, rritjes së vedijes së qytetarëve të Kosovës dhe institucioneve të saj në shërbim të parandalimit të shkeljes së të drejtave të njeriut. Pas 10 minutave të ati konflikti ku zonja ka thirë policin dhe ka ardhë, më kanë marrë dhe më kanë pru në stacion të policis ku më kanë bajt për një orë gjysmë. Pastaj më kanë dhënë një gjobë që nuk kanë treguar se për çfarë arsye është. Pasi kam arrit, larë qëndronë në rrëth 5 polic dhe kam pyetur pse është gjoba, do të marrë e do të shkoj të një avokat në Prishtinë ku do të filloj edhe procesin në mënyrë ligjore. Në këtë pik pas fjellosjes me policet a i thot se kanë futur në një dhomë tjetër ku edhe kanë nisur dhuna ndaj ti. Me njëherë pas ati konflikti, policët më dërguan në një dhomë, ku filluan të godesnin me grushte. Syri ka qenë e intur dhe dhembjet në qaf, indjej ende. Pastaj sërish më kanë marrë në paraburgim ku më kanë bajtur një orë, kam kërkuar ujë por as nuk ndëgjonin. Ka ardhur një mjek këtu, ku më ka pyetur nëse kam dhimbje, po prej frikës së policëve, kam thënë se nuk kam asgjë. Driton Berisha nga Lëvizja Opre Roma Kosova ka kërkuar nga institucionet përkatëse veprime konkrete lidhur me rastin. Burhani ka shprehur këtë shqetësim. Ka pasur rraje brenda stacionit të policisë, një gjë që ka konfirmuar edhe raporti mjekësor. Jemi me të, që të kërkojmë drejtësi duke u mbështetur në institucione ligjore. Të rast do ta përcjellim deri në fund dhe do japim një shembull që të mos i ndodh askujt kjo që i ndodhi Burhanit. Pas raportimit të rastit, Inspektorati Policor i Kosovës ka konfirmuar gjatë së martës se ka nisur hetimet për sqarimin e rrethanave të ngjarjes, por se deri më tani, ndonë se kanë kaluar 10 ditë nga ngjarja, ende nuk ka marrë ndonjë vendim për suspendimin e zyrtarëve policor të përfshirë në rast.